Sërish drejt për së drejti në Sot Live në Shqipëri pa humbur kohë, shkojmë me kolegët tanë në rrethe për të mësuar më shumë informacione në qytetet e tjera të vendit. Ndalemi në Elbasan me Ronaldo Gjoshin, dy të rinj janë arrestuar në qytetin e Elbasanit. Për çfarë bëhet fjalë, sa është mosha e tyre dhe si është bërë mundur dalimi i tyre dhe çfarë është gjetur gjatë arrestimit të dy të rinjve. Përshëndetje Ronaldo. Të përshëndes, në fakt vijon mega operacioni Tempulli dhe sundimi i ligjit ku brenda 12 orëve policia Elbasanit finalizoi me sukses dy operacione. Më konkretisht dy operacione të cilat kanë qenë përgoditën tentativ për të trafikuar drejt Republikës së Maqedonisë së Veriut lëndë narkotike dhe armë. Operacioni BEX rezultoi me arrestimin e një 28 vjeçari që transportonte dy qese me 27.3 kg kanabis, ndërkohë që operacioni Entrance rezulton me arrestimin e dy shtetasve të posedimin me qëllimin trafikimi dhe armë zjarri Kalashnikov dhe municion luftarak. Më konkretisht ka qenë në kuadrë të operacionit koduar BEX në fshatin Rajc të bashkisë Prenjasit, shërbimet e policisë lokalizuan dhe ndaluan për kontrol automjetin tip Toyota me drejtues shtetasin EA, të cilit ne e kemi identifikuar si Etmir Albrahimi, më falni, ndërkohë që gjatë me këtë operacion, pra policia e Elbasanit bashkë me forcat operacionale ka vjuar duke kontroluar pra këtë automjet i cili ky 28 vjeçar ka qenë banues në Fushkuj, pasi në këtë automjet u gjetën dy qese rreth 27.3 kg lëndë narkotike kanabis sativa, sasi e cila dyshohet se do të trafikohej drejt pra Maqedonisë së Veriut. Në përfundim të veprimeve përfundimtare u arrestua 28 vjeçari. Ndërkohë që operacioni tjetër i përket operacionit Entrace në hyrje të qytetit Elbasanit u lokalizua dhe u ndalua për kontroll automjeti tip Audi, të cilën me drejtuar shtetasin SM, të cilën ne kemi identifikuar si Salim Meçi, 21 vjeç, ku dhe pasagjeri i tij shtetasi AM, 22 vjeç, ku ne kemi identifikuar si Amarildo Muha, pra të dy banuës në Divjak, ku në këta automjet u gjetë dhe u sekuestruar një armë zjarë Kalashnikov dhe 114 fishek luftarak që dyshohet se posedoheshin me qëllim trafikimit drejt Republikës Maqedonisë së Veriut. Ronaldo, kanë qënë letemi këto dy operacione dhe këto arrestime për sekuestrime lëndëve narkotike, kanë qënë kontrole të rastësishme të policisë qarkut Elbasanit apo ka pasur policia informacione në rrugë operative? Në fakt, policia Elbasanit, së bashku me forcët e posaçme, pra operacionale, në rrugë operative, por edhe me inteligjencën policore që ka drejtoria policisë Elbasanit, ka bërë të mundur marjen e informacioneve dhe me pas goditin e këtyre, pra le themi, dhe finalizimin me sukses të dy operacioneve brenda 12 orëve në fshatin Rajc të bashkisë Prenjasit, por edhe në hyrje të qytetit të Elbasanit, duke finalizuar pra dy operacione me sukses dhe duke vazhduar edhe mega operacionin Tempulli dhe sundimi i ligjit. Mirë, faleminderit Ronaldo për gjitha këto informacione. Ishim në Elbasan ku vion si operacioni sundimi i ligjit nga ana e policisë së qarkut të Elbasanit, i shtrirë tashmë në të gjithë Shqipërinë, ashtu edhe Tempulli 2 nga ana e policisë së shtetit për sa i përket goditjes së lëndëve narkotike dhe atyre personave të cilët shpërndajnë apo shesin lëndë narkotike në qytet, në rrethina apo pranë ambienteve të shkollave. Është një operacion që është i shtrirë në të gjithë vendin, ka pasur shumë të arrestuar dhe vijon të ketë pothuajse çdo ditë në disa prej qyteteve të vendit. Në Elbasan janë sekuestruar jo vetëm lëndë narkotike, por gjithashtu dhe armë dhe aparatet celular, dyshoheshin se do trafikoheshin në drejtim të Republikës së Maqedonisë së Veriut. Këto janë dhe pamjet e sekuestrimit dhe arrestimet që janë bërë nga drejtoria e policisë qarkut të Elbasanit, pamje cilat ne po i shohim në këto momente dhe siç rrahet.